top regula mbeten statiket, pa ndryshueshme. Edhe vetëm respektimi këtyre rregullave e mbron llojin njerëzor dhe jetesën normale, komode mbi këtë tokë. Përndryshe, çdo orvatje, edhe çdo tentativë për të kriju dominancë nga kjo pakicë ekstreme e marginalizume e shoqërive tona, nëse heshtet përballë tyre dhe ato shtohen dhe marrin fuqinë dhe sundojnë votën, pritet kiameti. Edhe po e them përsëri, edhe kam thonë disa herë, rarisht lufta jonë kundër këtij fenomeni dhe tentativës për të normalizuar këto fenomene është luftë për ta mbrojtur këtë lloj njerëzor, musliman dhe jo musliman, nga shkatrimi biologjik e para, e dyta nga shkatrimi me apokaliptik, me caktime Zotit dhe ndëshkime për Allahu subhanahu wa taala. Që këtë rast na jemi dashamirët më të mëdhenj njerëzimit, kur ne themi jo, që këtë fenomen zban me kapërci, zban me normalizue, zban me u legalizue, sepse pasojat kanë me qenë katastrofale, apokaliptike për këtë botën dhe njerëzimin.